cu familie vetë tjera që janë shpallur, nuk më duket realiste, sepse nuk i intereson në asnjë lloj aspekti geopolitik Amerikës që të futet sërish në çështje të brendshme të Shqipërisë. Pra, shtoj këtu argumentin që këto dosje e janë bërë gati në kohën e administratës së parë Trump. Pra, është diçka e cila shkon për te të majtës dhe djathës amerikane dhe për te të dyja qasjeve të politikës i jashtë në qoftë asaj më aktive, qoftë asaj më izolacioniste që ka presidenti Trump. Mirë, erdhëm në fund dhe të kësaj bisede, gjithsesi debati vion dhe të ndjekim hapa sapi gjithë qasjen që do ketë zoti Trump, por padyshim presim me mjaft interes si do të jetë edhe sekretari i ri i shtetit me mjaft interes. Mund të jetë Grenell Babaramo për ta mbyllur? Po, është një nga emrat e mundshëm. Qarkullon është një nga emrat e mundshëm. Do ishte mirë për ne, për faktorin shqiptar flas. Pra, Shqipëri-Kosovë pa hyrë në politikë brendshme. Po, në media të në shumë media ka dalë domon që për lidhjet e tij përtej korrekte, përtej të qeni korrekte, lidhjet e tij me Beogradin. Por kam përshtypjen që këto nuk ndikohen në marrëdhëniet, nga marrëdhëniet personale. Unë aty vendosen mbi të tjera parime. Mundet don të luhet me nuanca, por jo duke ndryshuar tërësisht don një investim të perëndimit shumë vjeçar, shumë dekadësh në Kosovë. Ajo donë që është me interesër donë që se emri parë që është bërë i ditur nga administrata e re është caktimi i Elon Muskut në krye të një komiteti, të një komisioni donë që dohetoj se çfarë nuk shkon në shtetin amerikan, në administratën amerikane dhe reformat që duhen bërë. Pra donë tanim donë Zotin Xhafa mundet ta konsiderojmë edhe si një homolog të zotit Elon Musk. Mirë, për humor doon për ta mbyllur. Patjetër. Po doon është ende gjithë këtë që thash doon që është ende hera doon për të folur për emra sepse ende nuk zonja Harris nuk e ka bër telefonatën për të uruar kundërshtarin. Jemi ende larg doon, është shkruar ende just i pak. Orën 10. Të darkës me orën tonë, bido për ta mbyllur. Po, të shtoj të çata Babaramo, pavarësisht se batuta e fundit besoj se ishte fikse për ta mbyllur emisionin. Jam tërësisht dakord që nuk ndikohen nga raportet personale. Do të thënë si Kushner, si në Grenell kështu me radhë, çfarë mund ta fitojnë në Serbi, mund ta fitojnë në Shqipëri, mund ta fitojnë në çdo vend të mundshëm, që të jemi realistë. Janë treguar dhe në këtë kuptim janë treguar shumë agresiv se sa demokratët në tentativë për të fituar personalisht në pushtet e tyre, që është një çështje e brendshme e Amerikës. Raporti i forcave mes shqiptarëve dhe serbëve, që është sot sherrë i real, shqiptarët dhe serbët, jo Kosova dhe Serbia, është një raport i cili ndikohet nga interesa më të mëdha se sa thjesht të individ.